Një studim i ri udhëhequr nga studiuesit në Fakultetin e Shëndetësisë dhe programi VISTA në Universitetin në New York zbulon se aftësia jonë për të njohur fytyrat po dëmtohet rëndë nga përdorimi i maskave dhe se ky perceptim i dobësuar i fytyrave po ndikon në ndërveprimet tona shoqërore me të tjerët. Maskat e fytyrës janë një mjet thelbësor në përpjekjet tona për të minimizuar transmetimin e COVID-19 dhe këto maska janë këtu për një të ardhme të parashikueshme. Prandaj është rëndësishme të kuptojmë se si maskat ndikojnë në aftësinë tonë më të rëndësishme perceptuese, që është perceptimi i fytyrës, thot profesor Erez Freud i Departamentit të Psikologjisë në Fakultetin e Shëndetësisë të Universitetit Jork. Ne zbuluam se maskat e fytyrës jo vetëm reduktojnë aftësinë tonë për të njohur fytyrat e njerëzve, por gjithashtu ato po e ndryshojnë mënyrën se si truri ynë përpunon fytyrat e njerëzve. Perceptimi i fytyrës mbështetet zakonisht në përpunimin holistik, që është përpunimi i fytyrës në tërësi, thot ai. Freud dhe bashkëautorët e studimit rekrutuan 496 të rritur për të kryer një detyrë të përbashkët për njohjen e fytyrës në internet, në të cilën ata panë në fillim fytyra të panjohura dhe më pas u përpoqën të njihnin ata në kushte të ndryshme. Studimi përfshiu 253 femra dhe 243 meshkuj. Duke përdorur një version të përshtatur të Cambridge Face Memory Test, ata vlerësuan aftësitë e përpunimit të fytyrës për fytyrat e pamaskuara dhe të maskuara. Studiuesit zbuluan se maskat ndërhyjnë në atë që konsiderohet si përpunim normal holistik i fytyrave.